Të veshur me kostumet e personazheve të preferuar, 205 nxënësit e shkollës jo publike nëntëvjeçare Iliria kanë festuar ditën e Halloween. Sipas drejtuesit të këtij institucioni, Albana Koliqi, kjo po kthehet në një traditë të bukur. Sot nxënësit e shkollës tonë festuan festën e Halloweenit. Tashmë edhe kjo festë po kthehet në traditë për shkollën tonë, ku morën pjesë 205 nxënës, duke filluar nga klasa e parë deri në klasën e 12. Të veshur ashtu siç i patë dhe ju, me kostume dhe maska nga më të ndryshme që i dhanë kaq shumë ngjyra kësaj feste. Mes atmosferës festive dhe të papriturave që i ka ofruar kjo ditë, nxënësit tregojnë emocionin e përjetuara për mikrofonin tonë. Kjo festë mendohet se ka priardhjen prej keltëve, është një festë nga keltët. Është një festë që festohet për shpirtrat e vdekur, ku të gjithë njerëzit mendojnë se jam afër botës së vdekshme. Edhe për të përshtatur më shumë, ata veshin kostumet, një lloj si ata. Si për shembull, unë kam veshur kostumin e djallit. Po festojmë festën e Halloweenit. Po kënaqeni? Po shumë. Ne po festojmë festën e Halloweenit, edhe po kënaqem shumë. Halloweenit më të bukur. Unë kam gjithë këtë maskë e cila përfaqëson ditën e Halloweenit, që është një festë e frikshme për gjithë njerëzit në botë. Edhe unë kam gjithë këtë maskë e cila më pëlqen shumë, sepse është maska e skeletit. Unë kam zgjedhur kostumin e piratës. Pse e ke bërë këtë zgjedhje? Sepse piratët mua më pëlqen shumë dhe në festën e Halloweenit do ishte shumë bukur që unë të veshja një kostum pirate. Mua më pëlqen kostumi i Drakulës sepse është mbreti i errësirës dhe shumica e personave këtë veshin për ditën e Halloweenit sepse është shumë i frikshëm. Kënaqeni sot? Po, shumë jemi kënaqur shumë sot. Ndonëse nuk është një fest tradicionale shqiptare, Halloweeni ose dita e ngjalljes së shpirtrave, po përhapet gjithësisht edhe në vendin tonë. Këngët e vallit tradicionale shqiptare kanë krijuar një atmosferë festive që i ka bashkëshoqëruar fëmijët gjatë gjithë paraditës të sëmënkurë. Me kostumet dhe maskat e tyre, dominonin ngjyra e zezë dhe portokalli, tipike për këtë ditë, ndërsa në dekorin e përgatitur nuk mungonte as simboli Halloween, kungu. Gjithçka e përzgjedhur sipas ritualit për t'u argëtuar së bashku. Për nxënësit e shkollës jo publike nëntëvjeçare Iliria, kjo ditë do të mbetet gjatë në vitet. Misteri i përzier me kënaqësi ishin bashkëtarët e tyre për këtë Halloween.